Renelual Tahiri është njëra ndër kompanit tashmë të dëshmura për suksese në gjithë Kosovën. Kompania posedon tashmën pronësi të saj shumë veprimtari. Shesin banesa komfore të cilësisë lartë. Në Çaklavic posedon në restorant me ushqime të shëndetshme dhe çmime të volitshme, bashkë me pikën e karburanteve të cilësisë lartë, po kështu pikë karburanti ka edhe në prizren e lagjën Bajram Curri. Në prizren posedon fabrikën e asfaltit, kurse në fabrikën e betonit prodhon të gjitha elementet e betonit bashkë me kubzat të gjitha llojeve, si dhe separacionin e rrërës. Në zhur posedon gurthysin duke ofruar transportin për të gjitha prodhimet e veta. Kompania që ka bërë epokën e suksesit Renelual Tahiri vlen të kontaktohet sepse me punën e kësaj kompanie e ardhmja së cilit bëhet më e lumtur. Mos harroni pra, Renelual Tahiri.